Të tregojnë, mendoj, për një rritje të besimit të partnerëve ndërkombëtar në SPAK. Por nga ana tjetër ne po mundohemi dhe jemi serioz deri në fund për të shkuar deri në fund gjitha problemet për të kryer gjitha veprimet e nevojshme. Punojmë ngushtë me Europolin, punojmë shumë ngushtë me Rojastin dhe shkëmbejmë jo vetëm informacione siç thotë më drejtë thotë ministri, por jemi duke kryer hetime të përbashkëta. Të gjitha këto pa diskutim që kanë brenda saj punën e prokurorëve, punën e hetuesve të Byrosë Kombëtare të Hetimit, punën e strukturave të policisë së shtetit, të gjithë bashkë ne punojmë për të arritur produktin. Kështu që në këtë aspekt unë mendoj që projekti pa diskutim që do jetë shumë i ndihmë për ne në aspektin e forcimit të kapaciteteve të hetimit, kryesisht sepse kjo është edhe objekti i projektit. Ajo që unë do të garantoj të gjithë është që ne jemi serioz në punën që bëjmë, do hetojmë në mënyrë objektive dhe të paanshme të gjitha ato raste që ne kemi dhe në përfundim do japim rezultatet që do vinë nga hetimi duke vlerësuar provat. Në fazën e diskutimit të projektit ne kemi qenë në mënyrë të vazhdueshme në kontakt me zotin Notaviani dhe ajo që mua më ka, si thosh, pëlqyer është prakticiteti dhe nga dishmëria për të ulur, për të diskutuar, për të rënë dakord për aktivitetet, për objektivat të aktivitetet dhe për treguesit që do arrijmë. Prokuria e posaçme apo SPAK, u themi në përgjithësi, është një nga elementet përfitues, nuk është elementi kryesor në këtë projekt. Megjithatë, ne kemi qenë shumë serioz në diskutime dhe unë e falenderoj zotin Notavianu për, si thosh, gatishmërinë që dhe mirëkuptimin për të përfshirë në objektiva dhe në detyra ato shqetësime dhe nevojat që ne kishim në kuadrin e rritjes së kapaciteteve të hetimit, të hetuesve të Byrosë Kombëtare të Hetimit, por edhe të hetuesve financiar dhe prokurorëve në SPAK. Pjesa tjetër që duhet ta falenderoj shumë është për kontributin që zoti Otaviani i jep në kuadër të komisionit ndërkombëtar që monitoron punën e Byrosë Kombëtare të Hetimit. Në këtë rast falenderoj shumë Bashkimin Evropian, por edhe Qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët përgjatë gjithë periudhës, që në momenti që ka filluar të krijohet Byroja Kombëtare të Hetimit, nëpërmjet katër ekspertëve të saktuar prej tyre, ekspertëve ligjor, kanë asistuar dhe kanë ndihmuar në mënyrë të përditshme, themi, atë në mënyrë reale në ngritjen e kësaj strukture. Tash jemi në fazën që struktura ka nevojë që të jetë më efektive dhe ne kemi vlerësuar që ndihma atyre duhet të vazhdojë së domosdoshme që të vazhdojë. Dhe janë të mirë pritur që të vinë dhe të vazhdojmë atë punë që ne kemi nisur. Nuk duhet të zgjas më tepër, duhet të garantoj qoftë drejtuesit e projektit, por edhe delegacionin e Bashkimit Evropian që ne do të jemi kurdo herë të, si thosh, bashkëpunues në arritjen e objektivave që ka projekti, kuptohet në lidhje me fushën që prek SPAK, do jemi një partner serioz dhe kemi nevojë që të na ndihmoni, të na asistoni. Që bashkërisht besoj që do ecim përpara dhe do kemi më shumë rezultate. Ju faleminderit.